Një familje prej 4 antarësh në fshatin Gryk të Fierit jeton në mjerim të skajshëm. Karantina dhe kufizimi i lëvizjes kanë ndërprerë edhe të ardhurat e pakta të familjes hëna. Kryefamiliari punonte ku gjente për të siguruar jetesën minimale për 4 antarët e kësaj familje, ndërsa prej më shumë se një muaj ai nuk punon. Shtëpia është e shkatruar dhe mungojnë kushtet minimale për të jetuar. Prej 5 vitesh i është ndërprerë energjia elektrike, pasi nuk kanë mundësi ta paguajnë. Në kushtet e karantinës, si po veproni, qëndroni të mbyllur brenda? Ne rrim brenda të bullur, nuk po dalim. Të nuk tam në vete. Po për të ushqyer? Për të ushqyer në e teqja, mbledhim salatëra në përbashe, plus në ta një muarë të munja në tuta patër me të munja, në ta një muarë. Në ta një muarë shumë, me ato musitë atyre të munja. Bashkëshortja e tij thotë se nuk trëmben nga koronavirusi, pasi çdo ditë bashkë me dy fëmijë 13 dhe 6 vjeç përballen me infeksione nga më të ndryshmet për shkak të kushteve të këqija higjienike. S'ka pse të kem frikë. Se unë nuk dal në dyqan që të blej, të ti ke të kontaktoj me ndonjë. Unë rri këtu e mbyllur në bace. Po si kush u blen ushqimet? Asnjëri. Çfarë ushqime s'kam unë ushqim. Unë edhe kur kam 5 lekë blej në një lac që të laj fëmit, në një sapun, sheqer që të mbaj cupun. Asnjë gjë tjetër. Danieli është në klasën e 7. Me lotë në sy, a i tregon se nuk mund të vazhdoj mësimin online si bashkëmoshatarët e ti, pasi nuk kanë telefon apo internet. Si e bërë për punë mësimeve? Ska mas një telefon as të ardhë, nuk kam mjetë që në mësoj. Nuk e mund që të indikë mësime që... Pse? Ska. Në mësoj. Këtë dëshirë të vazhdoj shkollën? Po. Po për të përdorë telefonin, dita përdorësh? Po. Po telefon ke? Jo. Do kishe dëshirë kishe një telefon komunikoje me mësuesit për të bërë mësimet? Po. Gjatë periudhës së karantinës, pjesëtarët e kësaj familje kanë marrë disa ndihma ushqimore nga njësia administrative Topoi.